të dashur miqtë e emisionit më të dashur Fustanella Show. E nisim këtë episod të zjartë me një duar trokite për publikun në sallë. Për ju që na ndiqni nëpërmjet ekranit dhe për orkestrën tonë të mrekullueshme. Dhe kam kënaqësinë t'ju prezantoj në këtë momente bashkë prezantuesin tim personte. Prit pak, prit pak, prit pak. Çka ke më vizë? Mirëmbrëma, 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 mirëmbrëma. Çka ke më vizë? Po prit njërë se duhet prezentoja unë ty, jo ti mua. Po pse të prezentosh ti mua? Po këtu jemi Fustanella, si unë prezentosh ti mua shpinë time. Po ta shosh në një këndë më të gjerë, këtu jemi në RTS dhe jemi në shpinë time se ti ke ardhur pas me. Po mirë pra, po ta shikojmë në një këndë më të gjerë akoma. RTS ja është pia e gjithë shqiptarve, ha? Po, dhe Fustanella Show është pia e humorit e të gjithë shqiptarve, apo jo? Jo, në fakt, po, ashtu është. Që që s'ka unë edhe ti, por ne jemi të gjithë bashkë këtu në Fustanella Show për ti dhuruar shqiptarve të qeshura pa fund dhe humor për gjithë familjen. Prandaj, Gjerta, s'ka unë edhe ti, sepse ne jemi të gjithë në një mision të caktuar që ti bëjmë shqiptarët të ndihen mirë në këtë shtëpi të madhe që quhet Shqipëri. Edhepse, kohët e fundit, për shqiptarët, shtëpi po quhet Gjermania. Dhe kjo Shqipëri, ta ma mërsia jo shtëpia që po e lëmë me qera. Mos ne hapa të tem tani se... Prit një qik, do të hapun këtë temën, se e para një herë ti erdhe më prezentove, ndërkoj që duhet prezentoja unë. Tani unë hapa këtë temë, sepse duhet të pasoj me një super editorial, ti do që ta mbyllësh e tu së të falju, Gerta. A dhe se unë njohëm si shumë. Mirë, e duan Gjermanin, po Gjermania është Gjermani, Shqipëria është Shqipëri. Me gjitha të do ndjekim një editorial që prek një nga temat më serioze të shoqërisë tonë. Visaliasi! Përshirë një për të kitje, Hiberda Sakon. E dini që ka dal një virus i ri, për hapet letë shumë fare, më letë se gripi. Prek kryesisht të rind, dhe quhet Gjermani. Nuk ka efekte anësore, jo. Si është të daldis mëndin dhe të bënd që të njësësh për Gjermani. E keni vënë re, besoj, kemi gjithë nga një lagje në familje, në fis, që thot do iki unë. Do iki, tu nuk bëhet më. Do iki e do shpëtoj. Kam i gushuri unë, po është më përtatë se aji, nuk e di do më thënë. Aji imaginori për tonë të punoj roje, nate, me krevat të dhoma. Me pak fjalë, aji për tonë të shkoj të flejtë e kompania. Dhe pikërisht këti, i shkrepet në kokë për t'i ikur në Gjermani. Do iki unë rokusho, thaj. Po, do i ki unë, tha, ajt, do t'a kem të vështinja 2 vitit e para, dhe sa t'ambientohen, pasaj do t'qaj, tha. O, t'u qaft koka ty, tha, o, t'u qaft koka ty me shishe bire Gjermani, tha, po, qa do bësht t'i dhe në Gjermani, apo do bësht kancelari Gjermanis? Jo, tha, kancelar nuk bëhe mund, kancelari janë këta, tha, që printoj letra, unë do bëhem qik më lartë, tha. Do t'i që janë bushin mëndi natyreve të shpisej? Shiti vicin, babaj vetëm, vicin e vetëm. E shiti që t'jetë e lek ti t'u hafit t'i ikte në Gjermani. Edhe iku, pas 2 javësh merë baba në telefon. Babo, po me ndoj të ktheje, mon, ande. Po pse më birë, dhe ke marë leje, ka i shpit more leje nga puna. Jo më jota, po me ndoj të ktheje më shuta, përfundimisht. Si përfundimisht, po ti 2 javë ke që ke ikur. Po këtu nuk kryet, më babo, thaj. Po këtu duan të punosh nga 8 orë, nga 10 orë, më babo, thaj. Po këtu cigaret janë shtrejnët, më babo, thaj. Po këtu të mbajnë shumë taksa, mërë babo. Po këtu janë shtrinë dhe ushqimet, mërë babo. Le që nuk hajnë fare. Pastaj, këtu s'din të bëjnë asë makjato, mërë babo. Qa t'i thoshtë dhe babaj shkret? Po mirë babirë, tha hajde. Hajde, tha. Jo, për të ardhur e kam vendosur, unë thaj që do vi, po s'të mora për këtë, të mora për të në që në njësë një lekë, se s'kam lekë për rrugën. Si mërë, s'ke lek për rrugën, dhe, për ti, para 2 javësh i ke të dham gjitha të lek. Ku i prishe ka shpet? Po, do përkërkoni dhe logarita, se pa kam stres e këteju në Gjermani vetëm. Po, do t'i gjoj dhe këto, logarit tua, ja, tha. E, mbylli, baba e shkret, hajde mor birë, tha. E, oma këte i qante, aman mëj teto, i thashu, po mosu mërzit. Do vi tu hafi, thashu, do gjenj një pun këtu, që ti bësh? Po, jo, mor birë, tha, jo, nuk qaj unë për kryqin, tha. Unë qaj për vicin. Qaj për vicin që humba, tha. Erdi tu hafi, erdi. Erdi, unë byll në shpinja një avë, nuk dil të fare, se i vinde turp. E më ma këti që i thosht e njerëzve, e, i thanë ata Gjermanët që, shiko, ne do të gjem një pun të mirë ty, pun shteti,
po, për momenti sa ta reguloj mikë në Shqipëri dhe të marim në telefon. Ç'ti thosht e shkreta? Aty nga dita e 10 kështu, doli tu hafi nga shpia dhe umblodhëm kështu si shoqni me çunat. Unë nuk ja hapa fare këtë muhabetin e Gjermanisë, se s'doja ta vijë në siklet. Po ja hapën çunat. Ha më i thanë, plako, eh? Si ishte Gjermania? Si ishte ajo birra gjermane, eh? Kush e provoj, thaj? Ha, po, ure, kam parë një foto të qendrës e Berlini. Sa e bukur që ishte, më. A e pe nga afër, si ishte? Kush e papu, thaj? Po mirë më i thot tjetëri. Po nga prostitutat shkove, a? I pe? Ato i pashta. Dhe i pe, po si ishin kështu nga afër? Jo, nga afër si pashëm, tha, se isha gjatë gjithkohës në timonin e kamionit, tha, po i pashëm nga larg, tha, po të mira ishin, të mira. Miq. Ajo që dua të them është se Gjermania, normalisht Gjermani do mbetet se është vend i zhvilluar, vend evropian, por mos haroni një gjë, që Shqipëria ka qenë, është dhe do të mbetet Shqipëri. Tani do të kalojmë në një moment tjetër, në një moment shijeje, sepse do të shkojmë në shtëpinë e çiftit ton të versionistëve, sepse ata po shijojnë një moment të jashtëzakonshëm, të një feste të jashtëzakonshme. Ndjekim versionistët. Zemër, hajde pak tu se kam diçka të mrekullueshme për ty. Gëzuar të të marsin o grua e mrekullueshme. Gëzuar o krijesë unike dhe e papërsëritshme. Më fal për çdo moment që të kam mërzitur. Të dua pafundësisht. O shpirti, mo shpirti. Zemër pas ka ardhur? Po, zemra ime. Të pëlqeu dedikimi? O, ishte mrekullueshme. Po lullet shpirt? Ua, wow, fantastike, shpirt, fantastike. E, po, zemër i bleva 50.000 lek. Ska gjë, shpirt, ja vlen shumë, shpirt. Ashtu, ha? Po, shumë, zemër. Ja vlen, do me thënë. Po, po, zemër. Bukur shumë. E, po, meri tani këto lullet edhe qoja mamit nga unë. Mamit? Po, zemër, se sot është 8 marsi, është dita e grave. T'ja qoj mamit, the? Po. Ha, po, normal, normal, se unë jam burri në këtë shtëpi. Jo, jo, avashti njëra varë, se burri jam vetëm këtu. Të ishe burr, ti kishe bler lule dhe nusës. Po, unë isa unë për ti bler lulet, po nuk më la mami. O, e pse nuk të la mami? Sepse mami thot që ti e lule vetë. Ashtu, a? Po. Po, mirë, aman, qëfar lule jam si pas mami tënë? Kaktus. E diti që lule është edhe jo tënë? O, vërtet zemër? Po, çfarë lule është mami ime? Mami jot është një lule kacavjerse, që nëse të mbinë pranë shtëpis, të uzurpon shtëpinë. Mirë, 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 zemër, të lutem qetëso, lëri tani këto, se sot jemi për fest. Sa për djenin tënde, sot nuk është një fest, i dashur burr, merr pak informacion. Sot është ditë proteste, edhe për këtë gjë, unë do të protestoj. Po si, për çfarë? Do të protestoj fuqishëm, madje. Po për çfarë pra? Po për çfarë? Për shtytë që të pëllcasin. Po si më për çfarë do pro... Për çfarë do protestoj, more? Po 50.000 lek tufa e luleve, more? Po sa shtrejnë, o zot! Ua, po ti the që ja vlenë, moj? Po ja vlenë për mua, more, jo për të tëmë, 50.000 lek! Ha, hajde, moj tani aty, se neve për mamin mund t'japim edhe jetën, digjove? Pa, më s'for budala lëshe tani, hec, më s'for budala lëshe. A, e kuptova, do me thënë ti u bërë gjeloze nga që nuk more dhuratë, po pse o shpirtim, a? Si me ndonë ti se në këtë dit fantastike unë do të të lëtë ty pa një dhuratë fantastike, a? Edhe këtë ty, që je femra e dytë më e rëndësishme në botë. Ua, çfarë do të thuash? Çfarë dhuratë kam unë për ty, një dhuratë bombastike? Ua, vërtet? Po, shpirt, po. Çfarë, zemra ime? Një udhëtim. Vërtet? Po. Më thuaj pak, më thuaj, ku do të shkojmë? Në Kruj. Në Kruj.
Po, pse, nuk do t'i zemër që t'shkosh në kruj? Jo, dua se në fund fare rëndësi nuk ka vendi, rëndësi ka personi që ke pran. Exact, zemër, edhe ti do t'kesh pran një person që do të t'bëj të ndihesh shkëlqyshëm. Kë do kem pran? Mamin. Mamin? Po, edhe jo vetëm ka i zemër, po do t'kesh një fugon të mbushur plot me shoqet e saj. Si? Po, atje do t'jetë një, super ekskursion plakash që... Ekskursion plakash, po çfarë dua unë me këto plaka, çfarë duan, çfarë do bëj atje? Po, o zemër tani ti duesh se duhet që ti mbash çantën mamit. Që mami atje të heci kështu ball lart që ta shofin ato shoqet e veta se sa shumë e do nusja. Ashtu? Po nuk e dua more sa tëm, nuk e dua të tëm. Po, prapa e vetëm, mami nuk të do ty, po ka rëndësi dukja. Po, ik morë më shtuk me gjithë duke, po të mikë. O, zemër, po ajde tani të lutem, zemër tani, se do të argëtoj shumë atje të betohem, sepse ato gratë kanë marrë një lokal atje, me muzik populore, ti me mamin do të kërceni aty një Napoleon. Larkë shof! Mirë, ta një zemër, ajde këtu të lutem, meri pak lullet, meri edhe dedikimin, dhe qoja mamit, hajde! Po pse t'ja qoj? Po qoja pra që të pajtoesh dhe që të shkosh me gratë për drek. Po për drek do shkosh ti, more, se ti e bërë si grua. Si, qfar the? Je bërë si grua, se po t'jesh burë ti, më qonë ti për drek mua, more vesh? Ashtu? Ashtu po si. Ha, mi gra, ha. E, po mirë atere. Dakord, u vendos, sot do shkojmë për drek. O shpirti, o zemër ime. Po do t'a marim dhe mamin. Eha! O zemër tani, ajde, po do t'a marim. Kur vjen puna për fatin apo për tersin, bota ka këndvështrime të ndryshme. Disa thonë që ne ndërtojmë fatin, disa të tjerë thonë që fatin na ndërton ne. Por le të shohim se çto të parodisti, sepse ai zakonisht ka këndvështrime shumë të veçanta. Dhe sot ai ka ardhur me batalionin B-13. Kaka, unë kilo, vla, ka është këj visi. A i thotë të vi shpetë, vla, o, vla. Erda, se... Deshteva qatë në të një, vla, qa ke? Ndaloj policia, vla, me makinë. Qa, pse? Po mdaloj, vla, tha... Qa fërti më visu? Fry pipit, tha. I fryva. Fry më shumë, tha. I fryva më shumë, fry më shumë, tha. I thash, fry më shumë. Ora, plak, i thash, unë si janë të bicullës. Po pse, ashtu i fryet? Po si i fryet, vla. Ja, pra, ta mësosh i qik A shtu i fryva? Jo, shme si do gjerë amë, jo? E bitë! A shtu i fryva, po më hoqen patentën pasaj, vla. Si të hoqen patentën më visa? Ma hoqen, vla, që të bjë 6 mujë, ma hoqen. Aha. Paske pici gonje, paske pici. Por e s'piva fare, vla. Se s'pore taksi o disi, e se me maki. Po fat leshi, vla. Paske pici gonizo, paske pici. Mere ti taksi no disi, mo se s'me maki. Ti të hecën ter, zoti, zoti të hecën ter. Por e qa po fletë, vla. Kam po majhjit se zoti. Ora, pëse stoni, thashti gjenë në i mik të merja patente në vla. Po qa miku, o Fjori, po shko gjenë do njerit prish i majgjin. Do t'i thot tani të loshit. Po, aje t'i e të zjarë fare. Po t'i e të zjarë, ma ty më. Po ty po t'i e të zjarë të zëshiu direkt. Ku ka zëshiu vlaj tato viso, ku më zëshiu mu? Po ti... Ku ka shqishje zërë? E ti qa e shëforta me Landi? Se Landi shkon mes korikut. Në plash, bje breshe, jo shi. Po, mirë. Qëllon. Qëllon, jo, nuk qëllon fare, po.
Ti e și meder, Orlando, ti e și meder. Të kanë marrë më sysh, Orlando, të kanë marrë më sysh. Sysh, vlaj. Ka marrë sysh, sysh, sysh. Ora ke sy, po themër. Mere kanë atyre në qërën fjerë, vlaj. Ashtë marrë shpon. Jo, se, jo, jo, se më thatë mua jo, më thatë mua jo që i kanë marrë sysh. Ore, ne jemi gjithë tu për qëkua në fjerë, vlaj. Si që jemi dorë për dorë, të ikim në fjerë. O, që keni të mua bete, o, quna, ore. A jeni në metra ju, vlaj, pas zotin, vlaj. A. Si janë mua bete, vlaj. Po pse, vlaj. Si janë të, vlaj, Robi do të mesu vetëm tek i madhi zot, vlaj. Çdo gjë ke vojë jetën pastaj. A është kështu apo jo? Si, prandaj të ecën mbar gjithmonë, ha? Pse o Flori, ça kujtove ti se ne jemi kot? Ah, e po pastaj ti ke lind për shef. O lale, ti ke lind për shef. Por pare sa ndjem, o lale, por pare sa ndjem. Ti ke lind për shef, o lale, ti ke lind për shef. Por pare sa ndjem, o lale, por pare sa ndjem. Batalioni B-13. Ti falenderoj vllai, në emër të këtij grupit mrekullueshëm, të Lirit, Valterit, Destit, Klodit, Lirit, Sibardit, Florit, Landit, Senadit, Vinit, po kemi edhe pjesën e një grupit Visin. Oh, faleminderit, faleminderit. Do vi me gjithë shef. Miser, ka dy kushte kjo ardhmja jote në grup. Ha, çfarë kushte ka? Si është po kushtet, ja themi apo me seta duhet pak seta. Po kushti tjetër kush është? Tashi kushti tjetër. Kushti tjetër? Tani kushti tjetër e dy ky boli këtu. Çdo çerekore buk vllai. Dua trokitë për batalionin e Përvisin. Kur në fillim të emisionit u trajtua plaga e migrimit, të them të drejtën mendova për nënat, sepse ato më shumë se kushdo e ndjej mungesën e fëmijëve dhe të nipërve. Por nëna e farmacistit sot ka një arsye të vogël të gëzohet, sepse dëgjova që nipi është kujtuar duke i dërguar një dhuratë. Le të zbulojmë se çfarë është ajo. Nëna. U lodha u raskapita tërdite zemre motre, se lava, fshiva, pastrova, se më vjen Nikola, nipi Ligoraci nga Amerika. Po Nikola me që bente shurë natën se mban mendme, dersa vajti në Amerika, ta vas kishte. Ja la me ti po dyxon me, më ka dërguar edhe Sandri një pako me Nikolën, një dodorant edhe një 150 euro dolar. E po ja me të vipat shikojnë pa aq më ka marrë, po që të thejmë që së më mungon djali kote edhe ti bëllyre tashi. Ajde të pusë më traj me flasim që më duke që ardhi pa afshi. Jallë. Po ku jemi të kishën? O, djali, nënës ti, sa më kishte e marrë malë. Hej, po që zja tërkashë? Po jam e jemi rritur me të marrë. Masha Allah, si e berë birri. Hele, zërë në gjemetor, zërë në gjemetor. Hej, a i zura. Po qarë për me, po qarë për me, e djerë farë e birri në avë. Vete, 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 që surë të bajë vëndu në tyme. A, shpoja më në. Qarë për bërë me, si e? Po që të bajë ma birra manja të zakonë shmet. Njerë këtej,
Njërë nga bëllurja, në Tiran isha një ndizë dhe i pa dy cka nejtë të qartë të bajme me birire në sama. Po qartë të besh, po qartë të përskë qartë besh. Yve i një të rinjë, yve në thonë i gjbet, qëtë Amerika? Po mirë me në mirë, mirë. Ma Amerika si në Amerikë me aman, push, pish, pipu, po nuk është... A, shumë dhe njërëzja. Shiko, nuk është se s'ke qartë bendo me thëmë, se ke qartë bendo, po qartë besh. Do të thënë ke plot gjëra që të bësh. Tashi. Po, shuash. Le që ti flet me Sandrin, e pyet më për Amerikën, ti të sharon të tëra ai vetë. Flas me birinën, nës flas për ditë, ash më ka marr malli për djalin sa. Shumë mirë kemi. Unë mendova se do më vinte me ty maskaraja e do ma bëni cukriz. Po sardhi virani. Po sardhi, po çfarë shuaj bëra na? Sandri i vjer fare as bëra na. Po Sandri i vjer fare. Prototip po. Prototip fare as bëra na. Po ardhi, ardhi, ardhi nga shtëpia. Ju ka ardhur mama ke para. E kam parë po. Po ka qen mirë. Shumë mirë. Po të këndon, o të këndon, Sandri. Well, të këndon, më thot. Sandri, ka stofon për unë me nëna. Ej, biri nënës ti që më kishte e marë mali edhe për të ja. A, të kishte dhe mua me nëna. Ullu, biri nënës, ullu. Po do ullem, do ullem, se kam gjera të bukura. Ja, la që më ndore mali në Ligoracit, biri nënës, fiksi Ligoraci e. Edhe a i këshu si ty ishte, i gjatë, i gjatë, i gjatë, i gjatë. Jeni fisa zgejnër ishtu bëftën. Po, po me në... Po me në... Ta shi ti... Vërtaj tu nja me gjatë se ty në raj, pës do me thënë që ti si e gjatë. Po, jo, jo. Ta shi, unë atë dajo Ligoraci nëna, se vjen dhe për qarë ku e kujtoj. E kam dashur si dajo në ti, vërtet e kam patu dajo në mamas, po... Si dajo në ti me kam dashur, po, shumë i mjë dhe... Po, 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 që po në se dinja. Qarë dhjeme? Po, që dajo tante ke dashur ti, o... Po ata edhe jo ta më gjysëm da, jo e kishte të Ligora që është me baba tjetër, po ti aq di. Po ta me dalë dhe aq di, thot, zdi, kam unë zdi. Si zdi, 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 po tha jo në nësar më ka dërguar Sandri. Ta shi në, Sandri të ka dërguar këtu disa durata. Ja, ti shikoni. Po qovë në kam, qovë, qovë se më tha kur t'ja japësh duratat në nësta, do ta përqafosh fort. Jo, valla, me di. Ti nxjerrësh na atë mallin tim. Dorë mallin e djalit. E më ne kam të më në mund të më. Falem shajt. Po shajt tash mos u mallën jetë. Me të kanë në nga mund në ai. Po lërë tash na na. Lërë tash mos shajt. Jo, valla, me di. Po në Amerikë se në në stalemin deri të shumë. As gjithë tash un do iki se po më presin sa shok. Ej, po dalo ku do vesh. Po të kam bërë lakror me kose me vejzo, si që ke qeftinë. Po do vime, që keme se do të haun se një muaj e gjysëm tu më ke muame. Bo, bo, kush me i rejt një muaj e gjysëm e shurron me ti. Mirë biri nënës, këtu të më rish e të prejt nëna kur të duash. I karëra, se di ku do vime, ma. Ku do vime, ja? Ku do vime, ne? Ku do vime? Do am një super darkë. Ku? Në Plovisht. Në Plovisht. Ju bërë të mirë biri nënës, po të kishe marë të lakror me vete. Ika, po që kejme se... Do vi prap, do të marrë dhe ty, do të qëjtë e mami, ati se më porosit, ti mua fa, si dhe nënë kënë këtej se është vetë mami. Të vi unë nga juve. Po, do vetë të takoj dhe në në marë, thëna, dina, në publika. E të vi të takoj në në të dyja të pim në një kafe. Mirë, ika. Ajde, dhe mirë më ti me mashinë. Ajde, do vi unë, se ka marri makime qira. Mirë, biri. Ajde, kalof shmirë, biri në në stafqi. Qiko vë të fapin, ne. Se do vi nga juve unë. Se s'kam qërbej unë. Se s'vejt e do të nga bëllyria unë. Unë. Dale me të shikoj më njërë me qarë nga ka dërguar këtë djallë me sa mërë mërë ma. Ej, dhodhoranthi. Dale me. Ej. Ua, dhodhoranthi ky me ti nuk u kisha parë. Ja t'ja dërgoj njërë bëllyres me vojtëse. Bëllyre! Bëri njërë ejrë me të pëlqenë me! Djallës i ky me ti në nuk u më kanë dhe... Ej, më tha që do të dërgoj 150 euro, ka dërguar një shullet të tërë me ti dalë. Qështë kjo me... Ej, një letë... Aroma jote më vinte në gjumë. Ej, po do më zdo, ej, rëpenen. Aroma jote më linte pa gjumë, a i mirinen në stjore.
Së linja vend pa puthur mirë, unë, ej, pas ka shkarë që i shkëllapë si Sandri. Se të donja aqë shumë. Oj, miri nënës, o budalaj nënës, shkemp pe kavaje të ka nëna, të vdejsë të nëna për të... E këndë shme lallit të kam dërguar 600.000, hej, 100.000 ishi minjanë, të tjera duke par, duke par. O, bo, bo, që më thotë, hej, maskaraja, po qyrua pako në aurorës më ka dhe në mua, unë nga trua qyrua me ti, po unë nuk uja shpi aurorës këta oraj. Ej, të majë dirësët e dolarit të djalit, ajo mua me ti në me eme dhe kjo më duhet me këto telefonata me ti në me pati me. E me bëllyre! Ej, po që ishte e vizadorant, ka dërguar Sandri, një për mua, një për ty në. Ja, la, i kishte dërguar Sandri me Nikollën, ati që i thesha unë. Dëgjon me, ja do vita shi, e do t'jap një vizadorant ty në, një të mbaj për vete, e të shikojmë sultanin e gjindosur. Prit në më trajime, se e dhe hajde, papshi! Hyberta, të them diçka të bukur. Dyqanet të Rea mo kanë sjell veshje, po ca veshje mo i Hyberta, që i bën njerëzit të duken njerëzakonisht bukur. E vërtet, e vërtet, e di. Si e di? Po e di, ma di dhe adresat. Një e kanë të kryzimi i dhorit të bomit, një e kanë të rreth rotullimi astirit, dhe një tjetër e kanë në Don Bosco. Por si thua të shkojmë tek numri i radhës? Jo, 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 nuk do kalojmë tek numri i radhës, pasi un kam akoma atë se di më ri akoma për brenda, nuk më del ajo pjesa e emigrimit. Se tani, them, si ka mundësi farmacisti ynë ikën emigron jashtë vendit, ku profesioni ti vazhdimisht ka punë. Pasi fatkeqësisht njerëzit gjithmonë sëmuren. Unë kam përshtypjen që profesioni më i sigurt dhe më i mirë në Shqipëri është avokatia, nëse je i Zotit. Se këtu te ne, se çka ca njerëz të paarsyeshëm që vazhdimisht krijojnë konflikte nga më të çuditshmet edhe më të frikshmet. Pra po thua tani që Lazina dhe Kozeta kanë profesion më të mirë se ne? Po nga ana monetare po, e diti sa e kanë gjobën ato apo? Sa e kanë? Sa e kanë se ne shqiptarët vdesim të dim çik sa e ka rrogën tjetri. Tani unë me thashë theme nuk merrem, por le ta zbulojmë bashkë numrin radhës. Po mirë, e ndjekim Lazina dhe Kozeta. Qa gjallu mu, mora fund, barova, bo. A, të bej një video që ta shikosh që rona koma? Zotri, po pusho mor burë se kujton që më të rapim ne. Po jam shumë keq. Po, qa ka bërë vaki? Më ka lënë grua jam. Më ka shkatruar familje, më ka tre fëmijë, more, më ka gritur pa dje divorci, more, bo. Ore, po pse po të le grua ja? Se më kapi me dashnore, e? Sa kolaj e thot, më kapi me dashnore, si kur e më kapi me akullore. Maskaraj dreqit, qohë që këtur gjëtë, për jashta, edhe harami paqë, fatoleta që të dashë për të shirë lotës, qro! Po për një minut me të lutën, dhe një më kuptëme, po unë jam pënduar me për ju betojme që unë nuk e dua më jetën. Na, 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 o, buala, se vetë vrasja nuk ishë kur zgjidhja. Po jam e ja që a thua ti. Jetën ti me e dua, unë nuk dua më dashnoren që quhet jeta. A ma që shishë që jeta, vjen jeta nga askundi, të hynë mes familjes, edhe i mërzit jetën gjithve. Nejse, zotri, si mund të ndimojmë ne? Më duhet një avokat që të më mbroj martesën, sepse gruaja më ka bërë padi, divorci, të gjyqë. Pa tjetër, do të mbroj unë. Qa do mbrosh, një vojtë plaqin sëtë. Pa përshomë i treqë. Zotri, a ka mundësi të qash pak vetëm se kam një mua betë matë? Dakord, dakord. Të gjokë këtu moj ti. E kemi në dorë t'i marim këti legenit ca lek. Ma kuptonë, se po si morem ne do jargjëm me dashnore. Pastaj gjyqin të ta gënjejmë për gjyqin, se gjyqin e ka të humbur. Dhe pastaj që të keqe ka nëse ne gënjejmë një gënjështar që gënjejmë gruan e ti. Apo jo? Bravo, Kozete. Ko të thonë për ty që e bua lajqa? Bua lajqa të thonë për ty, moj. Po, qo si shë vërtet.
Po, në qofë se kjo si shqe vërtet, atër kujdese që ato thuash, se ne do ja fusim këti. Okay? Po, ju lukën tani, pa aman, man, po do merë pak me mua ju. Ja, ja, një sekundë, sa të bëjmë qik planin që shë ta fusim. Qik? Jo, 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 zotri, zotri, që ulu. Urdhro? Jo, jo, dëgjo, dëgjo. Ne, po bëni mua bet, që e kemi futur kokën thell në këtë pun dhe jemi shumë të entuziasmuar që do të të mbrojmë ty, apo jo, vazina? Po! Ha, bravo! Ha, moj, e shef që ditë gënjenjë. Po, pusho! Këdo gënjeshti, moj. Këdo gënjeshti? Jo, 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 zotri, të lutem, me qetsou, qetsou. Ti thjesht mendoj gjyqin se fitoren e ke në xhep. Uj, trash! Po ja e futi dorën xhep taj dhe se gjeti fitoren. Qa do beshti? Dhe thot për muan pasaj që s'dit gënjenjë. E, a është mirë kjo, a? Është mirë? Unë jam për bukurire. Mirë nuk jep ti. Që po t'le kruja. Dëgjo, zotri, mos u mërzit, mos qaj, mos qaj. Mos qaj të lutem, por, në qëfë se ti dëshiron që ne ta vazhdojmë të procedur, atër neve na duhet të marim nga ty 2000 euro si parapagim. Po, po, pa tjetër, do të t'jap sa të duash vetëm mas gjithë këtë punë aman. Dhe falim dhe. Më mbaro punë të lutem. Pa tjetër, por ja. Rof, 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 rof. Gjo këtu, më shuj qik një kurot zëti ti tjetë muaj. Ta shi, ka që mirë ishte që zuz, ka që nga tro dhe gruas ti? O jo, me që thua ti, o gruaj ime për para saj është mis. O, po pse e trato dhe gruan, apo se të mërzit buka me vasule? Jo, me jepa, nuk është pun. Pa, jo, pa ju lutëm tani, pa juve duhet ta kuptoni që unë me shpirt nuk e kam trathuar kur gruan time. Po, me qa e ke trathur? Moj ti, si shumë detaje kërkon. Zotri, të lutem shumë. Nëse dëshiron që ne ta vazhdojmë të procedur, duhet din të vini dhe nesër dhe të nasilni dhe 2000 euro të tjera. Sa? 2000 euro? Po pse ka shumë para? Po, se po nuk na i dhe neve, do i prishësh me dashnoren. Sa bukur fiska kjo, ha? Jo, jo, e ka thënë Kozeta këta, ishme rritë të saj. Jo, moj, kur e thash unë këtë? He, moj drejq, që parë kur thej që qy gjyqin e ka të humbër. Unë të humbër? He, jo vetëm gjyqin, po dhe familjen e ka të humbër, traftar. Qëtë, a mësë më thuaj traftar mua tani, thjesht për një dashnore aty. Po, po pse këshu? E, po sepse në fundit burra jemi. Jo, jo, burë nuk isha i që trafton panterën e vetë. A i është thjesht një kalamat në trupin e një të rriteri. Mi. Dakor, lërëni të broqëve dhe tani, mi këthe pak parat e mija, hajde se dua kiki. Lekët ja roshti. Maj lekët do t'i apësh me i këmë t'im si lekët tu. Ore, ti që përthuaj. Mi e plekët e mija, po tem. E ti që do ti. Ti do bëzulyqet, drem. Qa bëzulyqet, mi e ti maj lekët tu. Mi e për lekët e mija. Nuk thonë kotë që me punë arrijet gjithë shkanë. Në karierën time kam prezentuar shumë spektakle, por më në fund më erdi fati që të prezentoj spektaklin më të ndjekur të gjitha kohërave dhe të gjitha botëve të universit. Dhe është momenti që yjetan të shkëlqejnë në Big Boss. Qyqa, se nga kompleksuat, s'po themi do t'as mirë mbruma. O, si pra, mirë mbruma prap. Big Bosh po thynë rekorde, rekorde shikueshmërie, po normalisht jemi kujdesur të kemi dhe VIP-at më të mirë, VIP-at më përfajsues. Do të bëjmë një surpriz, do më lidhni me shtëpin, por pa dini me tyre. O, zemrejme, më mos nga qaj drama dhe dhe një zemrejme. Po, të më të më të më të Po, jo, dhe kërë, why not? Kemi me katalog që i fusim atë ashtu e kuptonore për ta fura tje, dhe bateria, dhe gitara atë. Që bërë një shtumore, dje me vajza, se ju prezentova dhe si edicioni më i kulluar, më i edukuar. Po, këmë më dhe shumë drejt. Po, duhet pra ju edukata, o shumë e rëndësishme. Se qa për imësojmë neve atyne që për në shofin. Po nga shofin të ri, po nga shofin fmi. Duhet pra, hajde të shi dreqje e mori, tregoni pak edukat, që e k***.
Ai se me edukate kisha këte. Jo, jo, okay. Në fakt Nazi shumë edukat që e the. Por, ej, duhet kuptoni, një se sekund, se këtu ka shpërthyer, do me thënë, një brutalitet i fjalorit, ka shpërthyer një loj mos edukimi, një loj qorientimi, një loj Grabiano, edukate. Më fal, Grabiano, do të taja fjallën më vonë, të lutem, do të taja fjallën më vonë. Duhet ta dini, po thoja, që ky emision është Maja, është Maja dhe nuk ka më Maj se Larta, se po zbrite nga Larta, ta të pjetë, ohu, do më thënë, është, merë për kotë. O zëmra, falë, falë, sekundë, o zëmra, edhe diçka nga urë, o unë, o Grabiano, o zëmra, nuk bëhem, o unë, a i në praj, moreja, nuk ka shanse të dy, po të moreja, i ka vdeku në nati mua beti, nga i nati, do marim, Nazin balerin, more vetë, se ato do eqim, ja, po vjen, sa tria i aty unë do pinë cigare, zëmra, s'vijon aty. Aji është i pacip, është i pacip, nuk ka cip të futet këtu brënda, morët vesh, apo jo, hajde brënda, po ta mbajti, hajde brënda, futu, ti nuk fute çdot. Ndërko, të dashur banor, e dini me kë jam sonte këtu, në studio. Why not, zëmra ime, why not? Jam me Nerin. Neri, e cila u eliminua javën e kaluar. Neri, pse mendonti se publiku ka dashur që ti të jesh jashtë shtëpisë? Më falni, mund të shof drejt? Po patjetër, patjetër, ne prandaj kemi dhe kamerat. Unë mendoj që jam skandalizuar, domethënë që njerëzit prisnin që unë të bëj sekës me Nazin aty brënda. Qyqa. Po të shathumi, motre, të shathumi. Po të shathumi, o Nero. Po edhe me dash nuk mund bëjmë do të gjomi se ne jena si puna e atyre dy sferave që nuk mund të futen do të këtë diametri njëna tjetërës. Ne shumëta mund të lujmë atë lojën me rotullime, kaqë. Ta shi, kisha dhe unë diçka për të Redioni, është më i miri, a i nuk do eliminohet kur, dhe kjo është një gjë e sigur që do jetë këtu deri në fund sezonë në Redion. A tjetër, Gjënja Neri, qëfar thonë ato yjërat e tu? Kush me ndonë dise është a i finalisti potencial? Alteo, sigurisht. Jo, qyqa, jo. E, ju lutem. Ju lutem, e po prit tani, po pushoni pra da njëse. Po prit nëse nuk jam e duka më kopshë. Dëgjoni, se yjet e thanë, o yjet. Yjet e thanë, yjet e merit. Nuk është se e thanë dhe një tjera, po jo. Yjet u a thanë juve. Parashikimi juaj. Parashikimi, pa. Po. Dhe tani me këtë parashikimin e meravilioso, si që do thoshin italianët të merit, ne du të kalojmë në një moment tjetër, do të gjojmë një këngë. Është një këngë që une e fishkëleja gjithmonë, kur isha i vogël, këngët e rinis. Dikur e këndon të Luan Zheku, kurse yjet e merit më thonë që do të këndoj Tiri Gjoci dhe banda e ti. E ndjekim. Natën e mirë dhe pa qita. Vini ju pëtja, këngë të rinis, historia, zë e fle, dhe qdo kërme saj, dhe mendime, rrugët marim, shkoj në lajë, dhe më flisti ju, për atë rini, lindur në këtë tokë, rritur në stuhi, apisaj gjimonë, në zdo skaj, pra në gjithë vonë të mbaj, Shqipëri. Ai o me, rapera.
Në përbot janë nga më të ndryshmet, por më të çuditshmet dhe më të jashtëzakonshme ndodhin vetëm në Tinder. Le të zbulojmë se çfarë ndodh sot atje. Nano, shko të kufje kam blerë me. A, kufje të ndë. Shko sot Miranda, shë këtu edhe buqet muzika. Po edhe të mbaj në ngrot të këshumë këto me të... është tëftot të shumë këte. Po që do? Po kishe dhe në kapuqo? E me... Të mira i ke po të dyun... Të ke qenë na obir... A më lodhesha je mir... A të dhe i sine na për ty ore... Dole në nëjse... E po e thomë në nësë lodhesha po jo... E po don't bre kill your mind, don't... Ego... Ego do it... Ha? E... On the desk for the future... Si jo... Në no, si thonë kolinozit me... Nuk u marrë vesh unë... Po thoma do më vish për ditë vejret se për te të marrë së prita të ma benje su krizë... Lashe dhe derën apur që të vinje e me yri një matë në pivit unë. Në, unë të kam thënë, mua për ca vitet të mira mos më prit, tash, të kam thënë dhe ti që më bënë këshu tashi dhe ti... Me të rënd të këtja! E për tashi, në mos ca vitet 24 mua njerë, është e sigur që nuk u vinë, në të tashi e di që kam... Moj, Aurorën e këtë akuar me? Qarë thua o të së të dëgjohë? Nëna... Aurorën, me Aurorën, a e këtë akuar, a e të akuar me Aurorën. Verore, zbaj këtë vitë se ju kini kur të tenë. Bo. Edhe ti me ndo ma dhe Aurorën me po të them. Mirë, mirë, tash. Mirë, ika dhe unë se po më grinë shumë kjo afendikoj. Hajde. A më dëgjona. Mos u zirë me afendikoj në rece. Po coming bre unë tash i coming unë ja, I ka të put Ajde a që të dërgoj vojice më onajt. Qar do më dërgosha ej se dy gjo je dalle me ku mbyllet kjo me bëllyre ajde me mbyll ma cakte me Ej që për bën? Ja për shofër ndo një film. E gjitha sa pas ka dal me Angelina Jolie. U e kam parun atë vdesa jo në funde dhe burri lidhet me shoqen e vet. Shy. Po të qa ti shofun tani? Ma the ti si më bëron? Pa hëmë, ma se ndodhin gjëra tjera plot edhe ti si bëron. Do vë këtë indianin më mje për ikë. Po, qdo 10 minuta, 20 minuta kërcim, edhe në fund, as nuk përfundojmë bashkë. Shi, muj ti, a dojmë byllë, shopo? Hëmë, ma se ndalim pa dashje, vërë atë turkun, lotë e qyrë do knaqesh. Në më mirë atë po vë. E, sa i bukur që është, edhe në fund, a i që duket më i mirë i kerimit, del vrasës, mos me ta prit menja fare. E di çfarë? S'ka qa duhet ty se qa filmi dhe shofun. Fundes dhe shofin filmin bashkë. Kështu që, shëndet. Ua, e mbylli. Ti shkoj të shpia, ti vatë filmi që pash dje. Tek motrë dhe vla ka ndodhur një ngjarje jashtëzakonshme. Një urgjencë që e ka bërë motrën të shkoj me vrap në shtëpi të vlaj.
Më shumë detaje nuk di, por me zipres t'i zbuloj. Motër dhe vla. Hej, hej. Për ti motërës më t'gjon. Më t'gjon, ore. Më lërë t'fër qik gjumëj se jam i lodhur di që jam. Ore, lërë i gjumëj po më thuaj se i ke këmbët. Se i ka pa leje nga puna, ore. I ka pa leje sa mora vesh për aksidentin. Që aksidenti, moj? Se i ke këmbët pra? Për bukuri mu e kam këmbët, që thua? Si, ore, për bukuri? Ua, po unë pash që ti kishe hapur një GoFundMe, ku thuet se ke pësuar aksident dhe ke thujer të duja këmbët e kërkon dima. Pa jo është tjesht strategji e mirë menduar marketingu, moj, po ti ka që di. O, zoti madhë! Ore, a e diti që GoFundMe është për njerëzit në hall? Po në hall jam edhe unë në pik të hallit, më duen lekër për videoklip. O, zotë që ma shtrusi! Ore, e kupton që kam ikur paleja nga puna? E kupton? Pse nuk ma hape telefonin? Po, për toja të nxirja dorë nga batania, se më kështë të zënë aqë ngrota aty, sa atë që të të them. Ua! Po, si ka mundësi që e ka ishtë dembel? Si nuk vjen turp? Pse, qa ka t'jesht dembel? Keqim laj, dembelët janë sot një nevoje domosdoshme e shoqërisë. More vesh apo jo? A, po pse kështu? Ata gjenë gjithmonë shëmbullin më të shkurtër për të vepruar. Jo si puna jo, për shëmbullin, ja shëmbullin konkret. Jam unë dembel, jetë i kalë pune. E, ja. Të jepe ty një punë, do të bësh mu si kalë i punës ty. Tak, më jepe të mua një punë, frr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 
rish, trir, flet, gjum. Ja, opa! 500 euro deri tani u pagua një balerin. Ma jep telefonin këtu, jo. Do ta mbyllim urgjent GoFundMe. Ma jep telefonin këtu tash. Jo. Duhet ta mbyllim urgjent. Na falni pak. Kapo, a ke koti të zëm xhixat? Jam i zot duke u zënë valla. Çelni pak trokë të mirë. Po dera ishte hapur. Kush janë këta ore? Ku diu kush janë ata? Si se din ti ore, ti na zërë të mbledhim ndihma. Çfarë ndihmash? Po gjyshën në sëmur. Të lutem, kontribuoj edhe ti që gjysha shërohet. Ua! Po kjo është gjyshja jonë që ka ikur për gjithmonë. Oh, po pse ka ikur gjyshja, është e mëruar? Ka fjalë që ka ikur nga kjo botë. Ah, po ku ka ikur? Lart në qell, zemër. Ka po ti pas kë gjyshën o sunate? E hale fare. E ik tani ju, dini jashtë jo, më jo, jo, prisni. Tani më thuaj, si ka mundësi që nxjerr aty gjyshen tonë të ndjerë? Si ka mundësi? Po pse moj, qa ka fotografia e gjyshes? As gjithka. Gjyshe ka dalë edhe bukur, moj. Të bukur e kena abone me Photoshop. Si? Ju keni punuar gjyshen Photoshop? Vetëm buzët. Po, vetëm qik buzët se duheshin qik për në ashtu. Arruat mozat. Oh, po pse ke zbukuruar gjyshen ore maskara? Pse? Për strategji marketingu. E, se... Se sa më ere të duke gjyshja është më shumë gjyna do ju vi njerëzve dhe do e mbushin atje plot me lek. Na, do në i lek a këto gjyshes. Ha, wow, do, jo më shumë. O, largë qofto, zot, nuk i dua, falim derit. E po, më shumë stejat do se të tjera po duhem për klip, motra. Për... Ka po, motra se e sa të duash, por për përshinde ton e duan të paprekur. Mirë, bushot jore, buzas një lekë se për të parti. Jo, jo, pazar. Ue, kusht ka pësuar shu t'yue? As një kohë leku, do meri se futu të shetë me motë. Dini jo, pjashtë, do meri, prit, mjaft. Këto lekë që janë bledur gjoja për bamirësi, do shkojnë vërtet për bamirësi. Morën vesh. Da, da. Për bamirësi të një klipi im, do të. E, bon, ta dini që sot keni bërë një gabim shumë të madhë, sepse lekët e mbledhura me mashtrim janë mallkim, dakord? Dakord. Edhe ti... Si dakord, ti, për të mua me ti, ato lekë që kam mbledhur të GoFundMe, do më japësh direkt mua të qoj dhe ato për bamirësi, more vesh, ndryshe të denoncoj në polici. E jani të gjithë për para. Ets. Wow. Hajde dhe ti, hajde. Hajde këtu tani. Daniel! Si më lanë kur të shkosh tek Fustanella, kujdes me Dorin se sillet shumë keq me gjithë moderatoret. Edhe s'ka faj në fakt se janë gatruar emrin, ja kanë bërë Dori, Tori, Bori. Unë jam kujdesur që t'ja mësoj shumë sakt. Dori!
jam me nxitim se po futem ta shap drejt për transmetim. Çelsin ta kam lënë në dyqan i lënë. Si ka ti ka ti ka? E me ku je ti? Ja, këtu. Çfarë do bësh, do na intervistosh? Po pse jo, me gjithë shef. Po ku të lera dhun të na intervistosh me? Çfarë na thos ti? Të lera dhun. Si e ka emrin? Hygerta. Gerti, shumë emri bukur. Po mbi emrin? Sako. Kemi kohë sa duash, po thëm mbi emrin, po thëm. Po pra, Sako. Çfarë mbi emri, si mbi emri pe i laqi e paska. Gerti, po pra, Sako. Po çfarë kam në mirë ke qanë, që mirë të ka sjellë këtu? E, po tani mos bëj sikur nuk e di. Jam prezantuese e Fustanellës për këtë javë. Hajde tani. A, man me. As ti s'ke për të ndritur gja, ja ku po ta themun si po natyre të tjera dhe do vini një javë, javë vështë i tërdoj, dojtë dojtë gdisim, dojtë një të... Po mirë, më dhori, po si nuk fole njërë që jetë gjithmonë me nerva, me sy kritik, po relax, më dhori, relax, paqe, dhori, paqe. Paqe, piqe. Ha. Ta shi, me që u poqëm. Po. Se unë të një shumë mirë, ku shë e kam bërë ato kërkesat me ato përgatit e të këshë. Po si me s'naftove njërë në emisioni tanë t'jepim në imend për sportin? O? Po si me të shi që shkjo ti duhet mëftosh, ma unë jam edhe tifoz i flakët. O, vërtet, me këje? Me Lushin edhe me Kostën. Po na irdi Kosta, ca ju ashtë që si alasoj njeri u pa. Të tre neve që ta dishti qup, kemi qenë zicit e partë të tifozave të Skënderbeut. Lushi ujku, Kosta ujku, Dhori ujku. Ku do të vesh ti? Qarë. Do me thënë ti doj që të vini të tre në emisionin tim, rubrika sportive? Po këtë gjëse duave të mëune. Po këta e doj shqipërjetarja, pëtë Marjanë aty me publikun. Qarë thënë, qarë me doj? Të vim në tjapi me të për më zinë. Mirë me se nuk e di me këje ti foste. Unë, i që fare me asnes jam tashin. Nuk me pëlqen sporti fare. Ka vajtur që ka merë për poshtë. Këta futbolistat vetë me qinë vetullat, nxirin muskujt. Bëjnë këtë që si femra, si kur të bënë muskulli futbolist. Qupë, ja ku po të them, unë me barku në goja edhe ju bëjnë zbora atyre të ju vejnë të si. Po, nuk e vënë në dyshim. Mësë më thuaj, mua nuk e vënë dyshim këshu me ironice, mua reali më kërkovi për trajner. Qarë thua? Po si i me qarë thëmë? Po këjqën nga lajmë për Shqiprin. Po të shi lajmë për Shqiprin. Ja dhe këta që duar të rokasin, edhe... Duar të rokasin prasin, lajnë! Lajnë mund të jetë për ty edhe për këta që duar të rokasin që kini kapacitetin zero, po për mua është këshu, mua betu zoja. Hama hati, tani, e seriosisht, ma trego pak, mos i të kërkoj reali, se jam shumë kurios. Më merë mua të shi reali në telefon, ta trego. U syzet nuk i kisha, po kisha mbeskët. Edhe i thash, shkoj qik me, i thash, kush po me, se u si shnoj asnjë numrat të telefon, kush me dashë. E tha, jo, është gjyshi, tha, është një numër, tha, baron, tha, më zgaboj me 175 në funda. E, a, Paul, alo, alo, reali jam, tha. Do vish, tha, të më takosh, duham të të bëjmë trajner, sa për figurë, tha, që ndeshje do t'i blejmë. Kuptoj, fantastike, gjithësësi. Për që fantastike me, për normal me që fantastike, ja ti si me ndone, Pranova, unë si oferta, po se Pranova. Po, normal që jo. Ne ma do të shkën. Allah, djallë këmë të zhuar, se ty nuk kam pak, do me thë. Po që Allah, thot me? Po si me se Pranova? Po të me vetëm Lushi të bëj nga dy punë me, ne mos bëjmë nga dy punë, që më gjeti mua të se vajta aty, ju apa njerë dherën e atyre të sportit atyre, ju ndzora edhe e robat atyre, qatë më gjeti, qdo në agjente në veçat dhe në bat. Mëj, këshu këshu i thash në atje pranoj si ofertë, në momentin që bleva unë birbilkën, aty e mori ta të pjetën për lartë ekipi. E, po me ty në krye, normal që ashtu të shkonde. Po qërla po sigurisht me pa unë jam njashme ashtu normal që ashtu do shkonë. Jo e di qarë disiplinë në i vura ekipit me ti i gërti. Jo thash, në orën 5 të mëngjezit i thash, ju dua në lokali i Marios. Në 7 apë Marioja, po unë nga që zjojnë vetë shpejtë, s'kam qarë bajt, thash ti Marja ta aty që në 5. Do vi Marioja në 7, do pim kafej në evit, thash që rekore gja vasha vasha. Pasaj do dalim nga parku, unë do ulem të pi bira në shpet, ka ju do ba një vrapë. Po që mos bërë një gafi, thashtë të ndalon një vrapin pa i fryru në birbil kësora. Po që i frynja do të në birbil kës pas 5 orave bira në Marioja. E dhe... U ben lojtarët gurë, po të them, më të mirët në Korçë. Ore, priti se në habite, po të shlite ka Korça me Realin e Madridit, ma. Bo, bo, kjo qënë ka fare, kjo qënë ka të robelkë. Po që Real Madrid i thua, ma. Po po të më mërë të Real Madrid i mozë, do kisha përperkë, do kisha përperka. Më mori Reali, ku qoja? A ju që organizon deshjet në Korçë, mal me mal.
Mal me mal, që të me thënë ke mal me mal? Po mal me mal, me lagja tonë, me lagja natyrë. A, dhe që të shë më hal me më hal. Bravo, mal me mal. Oke, mal me mal. Oke, e mësova dhe një gjëtëre. E, dhe po të me ngrita të ekip në shumë pjetë dhe stale, janë të do me thëmë për bukre, të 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 Po të më gjosh mua edhe ti duhet të bësh pjesë nismës, sporti nja 3 vite duhet të mbyllet. Ata që lozin skedina të bëjnë si të bëjnë të lozin me qenë kanë cakor. Ja, ja, këtu si jem dakord unë. Si si jem dakord me? Po normale që si jem dakord ti, që s'ke ngren në njerë druti, ti del nga televizori, po pëtë më mua që jam bërë një katërer kata meno me ata tifos të tiranës. Gjise si? Se ke pas të ashtu ardhuna me. E për qatë posteri këshin bërë kundër Skënder Beut ata, me lafe për turpi. Shfaj kemi në tifozët për punë sportit, ashtë në shani në e dhe juve. Po nuk jam dakord që të mbyllet sporti, po jam shumë dakord që të shijohet sporti edhe që ta përdorim për të dhënë mesajë kundër dhunës dhe kundër urrejtjes. Djalkë më i zgjuar edhe më i pjekur se ty nuk në ka ardhur asë këtu, asë nuk është e rja. Falemderi, dore, Pajk me i kande, pajk me i, pajk me i kande. E po ndaj e mëndjen, të ikja po të vi? Hi, haj! Po shaka bëj, me shaka bëj. Pa e di ma dhe oriti. Ty, ik, nuk mund të të thot asnje. Ajde mund të të thonë shumë veta. Ndërta edhe unë, do vish të t'jap një dhupë. Ajde të shile dalë, të kush do dalë edhe të bazës për takë. Të dashur miq, kemi mbritur në një moment të veçantë të spektaklit tonë. Është pikërisht momenti ku unë kam kënaqësin dhe nderin të intervistoj artistë të mëdhenj të skenës shqiptare. Emri asaj që do të vi sonte është i madh. Nuk ka nevojë fare për prezantim. Ndaj nuk më ngelet gjë tjetër veçse të mirpres me një super duartrokitje zonjën Raimonda Bulku. Mirëmbrëma zonja Raimonda. Ju ftoj të ulemi. Faleminderit që erdhët. Faleminderit juve. Si jeni i herë? Mirë. Karriera juaj është shumë e gjatë, ka brënda role të mrekullueshëm, role që kanë lënë shenjë në artin shqiptar, por ne kemi zgjedhur të ndalemi në një film, në filmin e famshëm Zonja nga qyteti, ku ju luanit rolin e Emelit. Pikërisht kemi marë skenën kur ju sa po kishit shkuar në Maren, sa po ishit ambientuar aty me vëndin, me banorët, dhe vjen një letër nga bëja i famshëm. Ajo letra... Si fillim, në cilin vit është realizuar filmin, për ata që nuk e din? Në stinën më të bukur të vitit, që është Kori Gusht, pas edhe qërshorë nuk e di, i 76-ës. 76-ën. Si ishte koha atyre, do më mardhënja me kolegët, koha e gjirimeve, nuk e di... E keni shijuar, besaj? Po, sepse vija nga gjimnazi. Dhe filmi imi i parë ka qënë po atë dimër të ati viti me dimërin e fundit. Që kisha ndeshur Liza Laskën, Margaritën, Gjim Qiriaqin e tjerë. Ndërsa këtu... Kisha hyrë në oborin e Kino Studios. Këtu, që natën e parë, kur kam shkuar në Pogradec, kam fjetur në dhomë me Violeta Manushin. Dhe më bërë një ndërë shumë të madhe, ajo grua dhe aktore jashtë zakonshme, që sa më pa, tha, ti e qupa ime. Dhe tha, si kur ti e qupa ime, do më thënë vërtet. Vërtet. Dhe ti e për një qëtësi relax, sepse sigurisht që... të luash dhe t'jesh në kratë saj, apo dhe të asaj trupet t'jash zakonçme që ishte të zonja nga qyteti, që Piro Milkani kështë gjetur kështë si me trupa e korqës komplet, vetëm Ylka ka qërë nga Tirana, unë dhe Piro Kita që vinim nga as nga korqës, unë isha gjimnaziste akoma, por... Edhe ishin aktor të mrekullushëm dhe njerës shumë të mirë dinin dhe të sileshin jo vetë me njëri tjetri që ishin kolegë teatri, por edhe me ndonjë të rej si puna ime që të jep një ngrotësi, të jep një siguri dhe të ndjesh e mirë. Regjisor ju thatë ishte Piro Milkani, po skenarist, për ata që nuk e din gjithmonë?
Ajo komedi që sot e shohin akoma dhe e shijojnë spektatori dhe e duan shumë, Fal penës a artë Rushdie Pulaos. Si vërtet shkruajti një perlë. Vërtet. Sepse suksesi saj ka filluar që në vënjet në teatr të Korçës dhe të Tiranës. Pastaj mrekullia që e merr Piero Milkani për ta bërë filmin, shi gjeti atë tushemishtin mrekullueshëm. Po. Atë Pogradecin, një prall, Volorekun, që shumë pak e njihe, sepse në atë kohë mund të shkoje me pushime, jo kushdo shkonte me pushime në Pogradec apo në tushemisht. Pra u zbuluaj fshati mrekullueshëm me ato ujrat, gjithjetë, gjithë mikpritje, pemët e mollëve që jepni kështu një begati që në të parë, ose Korani i liçenit. Pra kjo është merite e regjisorit, që shkoi dhe vendosi tërë këtë komedi në atë fshat. Po gjithë këto vende të bukura që gjeti syri regjisorit, po juve si ju zbuloj? Si erdhi tek ju ky rol? Unë kisha hyrë në kinostudio, të më thënë kisha hyrë në borin e kinostudios, kisha bërë dimrin e fundit. Pra isha një vajzëre që isha në ato borë. Pra Piro ka parë filmin, po. Dhe në bas dimrit, të më thënë, aty i lindi ideja që më kishte afër, mund të them. Po. Më kishte në borin e kinostudios. Por vërtet që e një bum, për çdo njeri që në atë kohë nuk e dija se çfarë do bëjsh, atë them drejtën. Nuk isha nga ato gjimnazistët që ndroja për të bërë aktore. Jo, por rastësia dhe fati nga njerë shkon aty ku nuk e mendon shumë dhe për mua që e vërtet një trampolin shumë e mirë, sepse që një rol në qëndër, që afër me Violetën e famshme, me Ylkën, me Pandin, me Stavrin, me Thimin, me Mrekullitë e Korçës. Jeni gjendur në vendin e duhur, në kohën e duhur dhe me njerëzit e duhur. Bravo. Këto ishin, si Dimri dhe si Zonja, kanë qenë dy startet e mia të para të mrekullueshme, e gjendur në mes aktorëve të mrekullueshëm shqiptarë. Duhet ta themi një super start. Po, fati im. Ndërkohë, unë njoftoj të ndjekim skenën nga filmi Zonja nga qyteti, skenën për të cilën folëm, dhe rikthehemi sërish në studio për këtë bisedë të këndshme me Zonjën Raimonda Bulku. Motra e jote, Olga. Polova, po e kam qarë me lote, kam qarë. Po e ta shikojmë se në ubëm të shti. Po ti nia, një gjenka 2, lefka 3, vasilika 4, sopka 5. E po kë qyteti në mojë plot me dje më beqarë, e po në mos njëri tjetri mojë melken mojë do ma marë. Na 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 na. Kjo është Telekës. Telekës? Se njo? Pika qukës. Nuk e njo, po. Po si ke filluar ti ahau ju nga do t'i njojsh njerëzit, e ke edhe kushërirë, me ditë zezit. Kushërirë? He. Gjë shikim dje spastë, me thëmë në Lefkës kanë qenë një derë. Kushërin të tretë. Do me thënë unë me fëmin të Lefkës bje kushërirë e shtatë. Pika qukës, 20 vjeqë edhe kalamambete. Kur isha sa ty, unë kisha 2 fëmi dhe mbanja një shpitë të. Dhe gjonë t'i shprej sanatoli dhe në kushurir. Lefka, unë se kam parë asë njerë. Ua, se kam parë, thotë. A e që dhe ndasë nësat modre të florës. O, me a kina soli ato gjë shpjatat që tha njerëzja, që i ka si altë përdorura. Pa dhe unë, kur martoj pilon, ato i qova. E mja, dhe mja, mja, se shkullet zërë të barë, ku t'i ka qupave. E pos do ndajem nga njerëzion për ta pjeturinat të qilvura, pa. A, o, pasi. Dhe dalë, pëse nuk ju në ndo një punë? Kështu edhe mërzitesh. Dëgjo, dëgjo, takuam sale. Pasta edhe fshati ka nevoj. O, kur pas kanë kajtë nevoj, le të cilin për të t'ja u bëj këtu, që kur t'i vënë për shpite tyre, t'u vira qytetë, pa dinë këta. Me gjithë qytetin tënë. Oj,
Korbu, se mos mund zirësh në fjallë për jashtë, se kam si në vëndë melit për kokë. Të kam si qupën time, i kam thënë kësaj gojshë, po mbau me mbau, po shme të gjonë, shme të gjonë, ja, për kokën të dhe, ja. Me salën, në komitet, kur vajte. Pika qupë. Me gjabak. He, po si, po si, jo më thaj me tërë fshatin, ha. Po, mirë meli, zonën, po edhe onë, me të... Stop! Të prita, po të ishe me shoqet të vali. Në dhomën nuk vidot se është teta Olga. Takojemi nesër, bë. Që është kërë korbani, ha? U, a, të më bësh, kurban. Nana! A, ike, e po da mëso. E hodhi letër një rani edhe iku. Të të hodhi? Jo, jo, mua. Është një shok. Po që është kërë bë? Po një shok, pra. Po bëhe ka embrin, apo ja kanë vërpullat? Nana! Po, s'ka regulova qefin, po të më shkoj. Dale. Më shkoj. Lako, më edhe shkoj të tashë. Se po se s'ka lezë. E, se za malo. Uj, malo. Uj, malo. Më falo, malo. Më falë, malo. Po kujtova se që bëja, më ditë zi, bëja, më falë. Ma po qështë që bëja, se më shastise fare, më shastise. Me. Prapë, t'ime. U rikthyem të dashur miq me zonjen Raimonda Bulku. Si e shihni pas kaq vitesh këtë skenë? Mua më vjen keq se kemi bërë disa dubla me atë fshesën. Edhe njerëz rënë, njerëz goditur më shumë, njerëz më pak, vërtet i shkreti malo. E ka sinqerisht atë që thotë më shastisë. Se sikur 4-5 dubla të ketë bërë. Dhe duhet të ishte shumë konkret. Edhe Violeta nuk përtonte për të qenë kështu sa më e vërtet konkrete. Mall. Vërtet me Violetën mbajti shumë gjatë ajo lidhja e fort, e sinqert. Në base është nga njerëzit më të sinqert dhe më të vërtet dhe më të dashur që kam pasur në bord teatrit. Dhe që brënda me e më mungon shumë. Ishte zëri më i sinqert. Nësa ajo thoshte diçka për punën, unë besoja që po, duhej bërë ose ishte bërë ajo që më thoshte Violeta. Ta mamë ishte nëna juaj artistike. Mbeti gjithmonë ashtu deri në fund, deri në fund. Ajo ishte një mrekulli, më thonë të jesh një aktore gjigande si në komedi, si në dramë, dhe në dramë gati në tragedi, ajo ka bërë plakën nisë e tjera e tjera rolën në teatr. Por të ketë një natyrshmëri dhe një lehtësi, ajo ishte si flutur është në skenë, Violeta. Në natyrë shmëri dhe ajo konkretësia e saj ishte që të rëmbente me vete dhe... Vërtet gjithmonë brënda vetës time jam ndjerë mirë kërë e kam pasur afer. E jam krenuar me të. Jam krenuar që më ka dashu pikërisht një personalitet si Violeta. Dhe unë, vazhdoj të ndjej malë për të. Po juve vetë, ku e kategorizoni më te për veten, në komedi apo në dramë? Për fatë më shdashur të luaj dhe komedi, si në teatr, dhe sa kam shkuar, kam luajtur të Palatin 176, me Lan Trebickën, wow, Ilir Bezhanin, një shumë bukur. Dhe më pëlqen shumë. Kështu që kur jenë teatr, i prek të dyja. Po juve qëfar keni brënda, jo, në teatr qëfar keni brënda shpirtit? Ku ju fle zemra më sakt, në drama apo në komedi? Drama të përgdhel pak, të distancon pakës, edhe thua kështuaj aktori dramatik. Por, si do që tjetë janë dy gjini shumë të bukra, që kur i bënë janë të mrekullushma. Madja, mund të themi një sekret, neve jemi në Fustanella dhe në lejojë dëndë një batut, po kur kam parë për ertë parë në televizor, kam qeni vogël atër, naiv, dhe kur kam parë për ertë parë Pjata për i druri, ku ju luanit rolin e nusës keqe, rolin antagonist, e disa jenat ju ka marë, më i sonja Raimonda.
Nuk ke keni iden, sa i natë, dhe nuk isha i vetmi. Po, po, e di. Ju ishte e bukur, gjithë ju kemi marrë i natë. Por kjo, sigurisht nga që roli u arrit në 100% e ti, pa tjetër. Ajo të regon që është bërmi roli, por kur gjithesh në skenë për të përqafuar Sulën, i shikoja që rinia dhe fëmijët ishin me sy me lodhë dhe mua më shikonin gjithë natë. Ama e ka të bukur kjo gjë. Po me qenë se jemi në mes teatrit dhe filmit, këtë do zgjidhnit më tepër? Është tamam si fëmijët, është pak pyetje, po. Tani në këtë moment që jam unë, mund të thoja që çfarë do që të vi, megjithatë filmi është shumë e bukur. Dhe s'do ta lija për asnjë moment çfarë do që të ishte. Teatri është mrekulli, por ka një por për mua. Do të thënë të kemë dhe film dhe teatër shkojnë në film. Okej. Por kemi një projekt tani në 2024? Tani jo, jo, tani jam duke xhiruar. Është një serial komedi. Po. Komedi Nina. Kështu që jam mirë, kam në krah një aktore të mrekullueshme të komedisë Olta Dakun. Ti do të gjej edhe për Oltën. Kështu që është një brez tjetër, por dhe ajo të mrekullon kur e ke partnerë. Po për brezin akoma dhe më të ri. Çfarë opinioni keni? Si i shihni? Më ka rënë rasti të punoj dhe sigurisht që janë të mrekullueshëm, janë përkushtuar, duan shumë të punojnë. Të shohin, po t'ju thuash diçka, të shohin sikur çfarë nderi po ju bën. Më pëlqej shumë vërtet. Ata janë punëtorë, atyre nuk ju mungon asgjë. Ju mungon vetëm hapësira. Po. Hapësira dhe për këtë vjen keq, që është një moment që s'kan hapësirë. Ata duhet të përpiqen shumë, të punojnë fort, mos lodhen, mos mërziten, mos bëhen pesimist, të mos duan tikin. Me artin tonë është vështirë tikësh, me profesionin tonë nuk iket kolaj. Kështu që të luftojnë këtu ku janë, ditë më të mira, mbase salla apo më shumë hapësirë mund t'ju vinë. Tu pra erdhi dhe mesazhin. Mesazhi i bukur që zënjen Raimonda i dha brezit të ri. Po fjallën do ua dëgjojnë, juve pa tjetër, se është tamam si ajo koha kur ju treguat për të madhën Violeta Manushi. Dhe normalisht që do ua dëgjojnë fjallën. Nuk është kolaj, nuk është vështire kanë, por duhet luftar. Ne këtu në Fustanella kemi një tradit. Ne skenën që pam, ne e marim dhe e punojmë në atë laboratorin tonë dhe e vendosim me këto problematikat aktuale. Je kuriozit të shojmë? Po. Duke falenderuar të madhen Raimonda Bulku për pranin e saj sonte këtu, ne do të ndjekim skeqin e ribër nga Fustanella Show. Të puth me mal motra jote Olga. U lodha, po e kam qarë me lotë e kam qarë. Shkam edhe kjo interneti flamosëm e që nuk punon mirë. Ja ta shojë mjerë sa Ema Ele u bënd tani, thoti nja një Lenka 2, Lefka 3, Vasilika 4, Sofka 5. 5. E po kjo qyteti, ynë moj plot me djemë beqarë. E po në mos njëri, tjetri moj melkën moj do ma marë. Na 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 na. E prut kokën, në? E prut! E po ditë shtunë sot e ta Olgët, do shkojmë në partin, e? Shofshin këto partit, të flamosura parti, që në lanë zgjuar të natën në lanë. Po të kisha fjetur, moj mama. Jo, moj, që të veni u dhe targaliseni të natën pasta, jo, po si, po si. Moj mama, pas ke bërë kërdin me e-maile. Po, është prishur kjo interneti flamosur. Ka marrë malon teknikun dhe vita reguloj. Po, të shne me ka që urgjens tani natën, kujti ke dërguar e-mail, dale? Lefka. Kus është Lefka? Pika qupës, nuk një Lefkën. Po, nëna e Lefkës ndjes pastë me babajnë tëndë, kanë qënë një derë kushurin të pestë. Pra unë me fmit e Lefkës i bjet jemi kushurin të tetë. Pika qupës, 20 vjeqe dhe fyel në bete nga mëndja. Pop. Kur isha sa ti unë, mbaja 2 fëmi në kopësht. Një kisha në barkë, një kisha në mëndje.
E dëgjova shpresa. U bëra me kushurir, lefka. Edhe 100 të tjera. Po se kam parë asnjëherë. U, se kam parë, thotë. Ëmë është ajo që erdhi dhe në dasmën e sa të motre të Florës, me që solli ato 6 pjatat që than njerëzia, i ka sjell të përdorura, po edhe ajo pasaj kur martor pilon, edhe un ato i çova. E mja, dhe mja, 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 se shkullë të zorët e barkut, pika qupove, po nuk do ndajesha unë nga njërzia tani për disa pjaturinat të qelë buratë. Ua! Të da, Olga, të keqen, përse nuk fillon një punë, ha? Të punosh me qënëse ke dhe kompjuterin, bëj i qendrot, edhe në gjiri në Instagram t'i shesësh online. Si, online? Qësh ke online me qërë? Po, mama, i bën qendro ti, poston Instagram, t'i shojnë gratë të fshatë, t'i porosisin edhe t'i blejnë. Moj për atë punë, unë bëj 15 qendro në ditë, që t'i marin këto gratë të fshatë, t'i vën në shpite tyre, edhe t'u vjera qytetë, për ku din këta? Ha, më të ta u gaman. Stop! Bëjen që kodin? Nga nëzitimi, ike dhe arove të paguash tavolinën. E pagova unë, të paktën të më jepje një të puthur. Jam poshtë. Në dhomën nuk vidot se është teto Olga. Të fala bë. Po qësh këj bëja me korbani? Një shok. Një shok? Po bëja ka emrin apo ja kanë grën pullat? Mu bëfsh kurban. Erdi, dale prisi pa janë drequn. Ja regullon unë qefin. Më martë këtë, më lini, më lini po them. Më lini, më lë shok. Ikë, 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 ikë. E zeza, malo, më falo, malo, më falo, më falo, malo, më falo, më falo, ajde, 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 urdhëro, kujtova se që bëja mordit zi, më falo, më falo, më falo, më falo. Po kush është bëja, më se në shastise, më në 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 në. Më falo, malo, më falo, ajde, bëj një restart ti se kemi problemet, më falo, më falo. Po të robë e ollë do t'i bëj një restart vete, se se në afike drita të në. Më falo, malo, më falo, më falo. O, malo, digjo, pres një si ariq, edhe po më erdi nuk të lëpa gjovë. Në regull e ke internetin. Në regull? Po po më erdi. Po më erdi si ariqi të premtoj që do të blej një kokë të re. A, më jo, në caktove në... Më falo, malo, më falo, malo, më falo, më falo, malo. Po çfarë ndodhte në përbot ndërkohë që në Shqipëri shfaqej për herë të parë zonja nga qyteti. Një nga hitet e pavdekshme të vitit 1976 është Dancing Queen nga grupi ABBA dhe për këtë bjem të gjithë dakord. Sonte do të vijë realizuar me mjeshtri nga bandi muzikor i Fustanella Show. Zuj me pare, zuj me pare, jo
Mame, ma më thoj me më atës kuqura. Unë gërës për ato. Ma më thoj jo po je besi lop, jo po je shëndosh, jo po... Ma do topi të ha. Kaqe, kaqe, kaqe. I këta në zyse, do në kojnë nga setarë se kam një intervjis për të bërë. Atë, mirë pashë. Si e? Përshëndetje. Mirë, si e të që bërë. Faleminderit, jam shumë i emocionur që më zgjodhe mua për këtë intervjis se ekspulsive. Ekskluzive, po lidzoje të mamë. Pse, peti këte? Ma e pedi e rëdorën se su prezentuam, Andi Vrapi, gëzohem. Qyshe, Andi Vrapi t'je u vënove 3 ore, e? O plaka, jeton në Tiranë ti? Ku arrije të shpejt në Tiranë me këtë trafik? Onë rije zhupane, që në Tiranë, ku e t'jumë, po... Dëgjo, falemderi gjithë e si që e rëdhe këtu të mua, edhe... Di që ke emocione, e di, po... Tip ke premtu mu që ke një domjap është një ekskluzive për dashurin e jenësës intervjës, ku është? Ku e shof? E, në t'avash! Kur e, sësë është? Ere, api loqka t'ja ku jam. Ti, mam? Unë jam. A në sërëzisht e ke? E. Për ti heqive? E. Po foto ta dhe enca përdojrë për t'hejsh mizat nga buka, po. Hajden. Hajden, s'po talem të shizë, unë erdha dhe shpejt për ty. E, u po mas vje gjako, tjere, gango, do që t'qeroj si banane unë tje. Kase, ne t'shobizit s'kemi frik nga këto, po, ha, sështë. Ore, unë kam foto, kam fakti, që jam i jensën, që jam i dashur jensës. Ha, ma trego, ku e që të? Leroja mafje, jaku i kje. E? Hajde qik, hajde. Aproj qik, aproj. E, shikone, kemi qenë Karaibë. Qa Karaibë me se në spile e ishi, po e. O pjak, po, sërëzisht e kje? E? Sërëzisht prej që ta haun të? Po ti haj për qatë duan, që pa një foto është e vërtet. Po është Photoshop, më shqipe. Nuk është Photoshop. Ore, është Photoshop. Po se është Photoshop e? Ore, që ta kam fut, po kush ta ka fut? Lenci! I, më shka u goja. Ike, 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 ike. E, Lenci! Ti the zë ta kupton dhe njeri, a një kupton që me parë. Ike, kokës fuk, ike, gjyty rymë, ike. Ike, ike. Qa të bje, Andi? Shi, si dhe rekuperasht t'i këte, se unë e bërë si Olci Biljuku, më shpiti ka se erdha. Pa, unë t'ashtë t'a bëja lajme, që bësh ma i vinte në i lafë në vjesh i jenë, sëse e vinte më ta konde, po. E i kë lek-lek-leku se që më kapi, i shiko punën e Andi Vrapi, i kë. Ti me këto rimat që e ke qikë si njësh, bëllqenë. Po për rimat që ka troju në, po unë rimat ka me se. Unë si njeri mirë që jam, do t'a japë një shansë fundit, me që jenë sa mua më ndjek. Hajde bëje një video edhe t'ja qëjmë e Encës. Që të ndjek Encës aty? E jo, sigur se dijet i ti. Uj Allah! Të ndjek Encës anë i sakram! Po e bere atë e ti! Po e bere atë e ti, unë do të blinjë palë këpucë me majuckë. Jo, jo, aman jo, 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 aman jo. Mesin jo, jo, hajde. Ta bjens! Shqin djesës. Orje, mu kullova ti dhoj! Hajde. 3, 2, 1. Sigur toka të ishte letër, sigur deti të ishte boj, sigur alla të kishte zilka, unë tërë jetën do të dashuroj. Ka shke? Dale, se kam në ti. Mirë, më falj, më falj. Hajde njerë me jënëse, ta edhim bashkë apin. A që posirë dhe këte sezonë, do mbaj pinga Andi Vrapin. Po që mo? Prit, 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 prit. Ere se për i me bera, Afrika cakë, për i me bera, direkti. He, pa, he, pa. Po ta hedhi herë të leti? Pa ere i dhe s'pofje se onjë i më filloj në lëk-lëk-lëk. Mirë, shiko, nuk të fajsoj, s'ke faj, se kështu si ti jam unë me Mary Shea, unë edhe unë e dashuroj. Do merin tje? Pa, pa, kusë të do merin? Asë më Jo, merim, pas më deusim, Maja, pas më deusim. Po mire, mafje, po, thuj në i lafje t'i bene në i vjershti. Prit, se unë e kam të shkruar, se unë e them gjithmonë në ndritën e hënës plot këtë vjershën, për merim, ishala ma gjonë zoti. Po do t'a gjojë zoti, merim, as më deusim, e me dashin, e me dhin, e me... Mëso si bëm poezit. Moje e bukura, moje e mbla meri. Sa të shikoj ty, nuk e dip se dal nga freri. Kur nuk të sho, zemrën e kam bosh. Duhet më besosh, se dashuria nuk ka mosh. Ja, shu bëhem poezit. Po, ca ka më shumë a i, edhe. Ca ka më shumë a i, dritë roka të areja. Më shumë që e ty. Ti gjenje mafje për këto, po, t'i gjon. Mirë, të shif.
Jo, ndo ike të shi. Inshallah, bishma ta ashtu të pranon edhe ajo ty, më udor zotin. Më të pranoj, apo ti? Inshallah të pranon edhe dalim në njërë të katëre. Në të katëre? E. Për gjalla se për gjithë tjetër. Anë i peshka ndë një spile. Sigurisht të dalë. Ma e dorën mua, shumë falim deri, miru pafshim, më po ike. Qish ku të ike si? E, apo ike të shi. Jo, doris për dalë nga mua ti, dhe sa të shkrua jenca. Doris për dalë nga mua. We don't need no education. Kam një takim të rëndësishëm, po erdha pak më herët se është e egër ajo të vëmë një herë mungesë në regjistër. Ju votë! Pa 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 pa. Se ke prish fare? Pa, ka lezet. Ne po përpiqem nga pak. Pa pa pa, sigurisht mis prej vërteti. Pa! Jo, si të të, brezi sotëm, fiton misin se është goca filanit, fiton misin se është goca fistekut. Pa jam i zysha se bëhet komisioni kualifikuar për të zgjedhur misin. Ashtu, a? Po. Po mirë, shika, komisioni kualifikuar për këta që fitojnë mis, po për gjonat e tjera. Qa gjëra është tjera? Po, kjo brezi sotë, për shambull, është, jështë bo fiksim që të bëhet vip. A, po... Ndrat e moshës, u kalon. Ashtu, si u kalon? Se ato janë po fenomen të shi. Dalin TikTok, bëjnë një video që shajnë dy njën, e ne janë po të famë shumë ata. Kupton ti? Kupton. E ti që më kanë po në shkollëve? Qa të bënë? Isha të polu, dhe të thonë cimë. Kur ta sho që ata talqin radakën me mu, live në TikTok. 3.000 veta lajmë! Uaj, e qa bërë? Qa bona i degenerova, katra njësat, tala rëdakën edhe unë në ta, lajmë! Sepse nuk tolerohet mo, ato e bënë kundër vullnetit tim, ta bënë me nonat e tyne, jo me mu, u bënë ata vipat e leshit, se bënë i video me Photoshop! Pa, shkojnë edhe bëhen blogera me prada falsa! Ta! Bojnë këngëtar me ato të e rrugullu zonin. Këta janë? Pa ja, pra po. O, je, o, sje, ja. Hajde, mos u aprish hovin tani, se mbasë nuk i dije të dalin dhe ëndra të realizohen. E qa hovi për i prish? A thunë se të shkojnë konkurën për mjekësi. Një blogere ose vip më pak në botën e showbizit. Ka që da mu bëj unë? E, po tani, po më bëj që të ndihem kishë dhe unë vip jam. Të? Po. Ja, po që ke ty me ato? Jena të bolë për brezin tonë, brezin e viteve 2000, brezin ku ne shqetsoheshim ato për mbysët bota. Sa të lashta jemi o zusha. Ndërsa këta kanë lindë sot në vitin 2000 edhe në mësoj ne kalidhen kamore. Do me thënë jam në regullun me viplokun tim. Ti? Pa. I e fikës fare! E, po mi. Na, shëtër, një gjëta se, a i visi, ku? Pra paskenë është. Pra paskenë, shumirë. Do më shëqërës ti mu, po ke për të thonë ti që ka thonë zysha. Produksionin viso! Produksionin! Po mi, hajde zysha! A ishtë pak vlerësohet mjekësia në Shqipëri, sa që kur ikën në i mjek jashtë, nuk themi mos, sa gjuna, iku dhe ky. Por themi, po shqyqyr më që ti erdhën mëndë dhe i kemë në fund. Po të pak të ne këtu në Fustanella, kemi veterinerin dhe i kemi të zgjidhura këto punët e mjekësis. Okej, kemi dhe zhudriun. I ndjekim, veterineria dhe zhudriun. Putra, po e vlajt për qamë thira? Do të më bosh në darmonë, se unë... Në turë përshë, do e them. Ha? Unë konflikt me flejt vetëm natën. Po mërë, flejt ditën. Po puna që unë turë përshë, unë prapë do e them, po unë konflikt me flejt e në ditën vetëm. Se më kanë po bend gjatë, se unë mashtrojnë, këpëton, e ropë tu edhe... Kërcenime, gjona, shumë, serioze. Po mërë, ka zgjidhja për këta. Do marrë është një pilives mashkull, mashkull, që ti këtë 4 gjyshre gjallë. Do e mbështjelësh me 4 gjitha preshi, do vendosësh një rtube 4 stinët e Rivaldos, pastaj do e vesh pilivesën poshja stikut dhe do thuash pilives o pilives, rime mua dhe i mgjes, edhe pop, pop, i këfringa për i herë.
Po ça thua burr, ça thua, se ta zhuam ha, di ta zhu burr. Ça halla ke motra. Tash do të ndihmosh çik me kët intervistë, do bëj një intervistë punë, do të bësh dërmon ti, ëh, jo më hall mot. Për ku ke aplikuar? Kam aplikuar për në Gjermani. Ah! Po. Përshëndetje. Përshëndetje. Kush nga ju të dy është zoti Zhudri? Tash ose ky bën shaka ose me mua tallet burri kur më thotë që jam femra më e bukur në botë. M'falni, zonj, po kam harruar dhe syzet sot edhe... M'fal, po ju ku shini? Është asistentja ime, mi fjallë. Shumë mirë, fillojmë, pra. Zoti Rushdi, pra... Zhudri, Rushdi është i tjetër. Zhudri, atere, ju pas keni aplikuar për... Ju jeni mjek allergolog, apo jo? Po, mi fjallë, po. Okej, m'falni se ju nga trova me dikët tjetër, e? S'ka problem, gjojnë, që do emocionet... Ju pas keni aplikuar për pneumolog. Po, me fjellë. Gjdoj gjë që mbaron me log, i qanë tëra këtë motra. Shumë mirë, le të qëndrojmë tek pneumologjia. Partneri jonë në Frankfurt është interesuar për trajtimin e dëmëve që shkaktohen nga cigarja në mushkri. Si do i trajtoni t'ju këto raste? Ne i trajtojmë gjitha, dhuaj ti mos i qetësohet fare, sepse kjo është një pyetje shumë e thjeshtë, do thonë, është aq e thjeshtë sa që mund t'i japi përgjigjen fare thjeshtë edhe asistentja ime, do thonë, është elementare. Po, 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 tashi. Rastet e pirjes së duhanit kanë shtuar edhe rastet e tumorit në mushkëri. Rreth 9 milion njerëz në botë vdesin çdo vit si pasojë të tumorit në mushkëri. Tani, hapi parë për këtë është parandalimi dhe ndërgjegjësimi. Hapi dytë është të bësh një skopi edhe pastaj fillon. Të lutem. Janë gjithë reale këto? Për ne është e rëndësishme të përgjigjet profesori. Po, patjetër, me shumë kënaqësi. I nderuar. Tashi për ata që kanë probleme mushkëri, unë i them që të shkojnë të tubi i sopës gjajajt vetë, të lynë durët me plotë kujdes, tubi duhet jeti i gjajnës, nuk duhet jeti halë, se nuk bëpun pasaj. Të tubi të lynë durët me plotë, të nëzinë durët, edhe të shkojnë të mjelin një delfin, se delfini është gjitarë, edhe ka qoshë sa dushë delfini. E meri kovë, atje, në klashë, në detë, e mjelin, delfinin, masi e bokët, do bosh i syltjash të ashi, me këtë qushin e delfinë që morë. E po syltjashin, masi janë hakshu, e rrët lomirë në përgoj. E në do thot, formullë magjike gjithmonë, formullë, po mos qesh është reali kjo. Formullë është mushkri o mushkri. Hi që blozën që të ashi, në qëse do t'jesh në terezi, e në pa pa përherë mushkri e po atë zidë. Qo është... I qimë për qimë reale. Me sa shikoj unë, specialiteti juaj është allergologjia. Pa tjetër që po, edhe këtë me fjallë e qaj. Shumë mirë, pra, si do e trajtonit ju një pacient i cili ka sulme të shtime nga polenat? Sulme të shtime? Kjo është elementare, fare. Jepje e qikë përgjirin ti? Po, motre, tashi, allergjia së pari nuk është mundje. Është thjesht një gabim në sistemin imunitar që gabimisht identifikon si të huaj. Një trup ose disa trupa që në fakt nuk janë dëmë shëfare. Tani, për trajtimin allergjis, përdoren disa lojë mënyrash... Të lutem, neve në intereson që të përgjigjet profesori. Profesor, të lutem? Unë tash në përgjigje kjo me që shumë e thjesht për mu kjo, për në thash. Gjithës ju në të dajë përgjigjen. Atërë, shumë bukur, aji që ka të shtimën, do marri i patkua kalit në ndryshkur. Edhe do t'a hudhi me i fjallë se patkojnë ndryshkur si hyrë në punë në skalit, jo në pacientit, apo ja. Edhe në këtë rast, do me thonë, mas një hetë patkojnë, merë dy patate. Patate kuksi. I merë ato patatet, mundësisht t'jenë të mbjela, t'a kërmosh tokën, më rritë, në dëshin... Vap, e hapë dhe, i merë, duhet t'kenë dy vrima ato. Dy vrima që i përtatën vrimës hundës. I merë këtu, unë e kom hunë e modhe, po dikur që e ka të vogël, merë dy patate më të vogla. Bap të merë frimë që, bap edhe i gudet me hunë patatën, bam, bam edhe thu, hunë, hunë o hunë që ke që më tunë, mi hiqet të shtimën se po më shkunë edhe pap, pap, mi hiqet për herë, maro, s'ka në të rëmë. Stop. Oreti, vërtet kujtonë se Gjermanë do t'i besojnë këto që thua t'i? Jo, sigurin që jo, po do më besojnë Shqiptarë që e në Gjermani, ti vetëm me ati, se zhjithë vetëm situatë, masënë e. Ty? Mua, pëse ka? Kur? Kurse ti zonjë urime, sa po ke fituar një intervjist punën? Bravo! Oh, falim derit! Bravo, Trita! Falim derit, motre, rafsh, pa! Unë, nuk iki nga Shqipëria, se jam atë detare!
Çfarë thonë? Jo, po. I ik në Gjermani me vrapë dhe merr dhe mua me vete, bëj bashkim familjar. Si, t'la burrin edhe të marr ty? Jo, valla. Nuk është nevoja të morr të lesh burrin, valla, më merr mua në birso si çurin tat. Ti çuni im? Po, valla. Jo, mer valla, jo, nuk bëhet fjalë më tre. Doni të flasim për kushtet e punës, ndoshta ju intereson se ti je. Nuk e lap dhe unë. Jo, do ta lesh. Nuk e lap. Unë do i shërbej kombit tim. Nu, i e veshur shumë bukur, Gerta, dhe i dhe një shkëlqim të programit. Faleminderit. Por për veshjen time mbetemi prapë te veshja ime. Patjetër, patjetër. Veshjen time e ka mundsuar Saçma Klasik. Faleminderit Saçma Klasik. Kjo ishte pra Fustanella dhe për sonte. Ky është show që sjell humor ditët e shtuna. Dhe humor, çfarë humori? Humor për të gjithë familjen. Ky Gerta, faleminderit që ishte me ne sonte. Ishte kënaqësi. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Serios apo karagjoz? Serigjoz do thoya sepse në disa raste duhet patjetër të jem serioze dhe në disa raste patjetër dhe karagjoze. E shkathët apo e ngadalt? E shkathët, shumë e shkathët. Dimër apo verë? Verë patjetër. Një strofkëngë që e ke fiksim. Mos i thuj kunade, ajo loçke madhe, e sa shumë të deshti, vetëm ty të deshti, nuk po e zgjas më shumë. Aktorët e Fustanellës pyesin a gërhet natën? Duhet të pyes. Sa emocione kishe sot nga 110? Asnjë, sepse jam në shtëpinë time. Batuta më e bukur e këtij episodi. Këndojnë duke bërë zërin me kompjuter dhe bëhen blogere me Dolce & Gabbana Falco. Ishte shumë bukur. A e ndjek Fustanellën në Instagram? Kam harruar, do ta ndjek urgjent. 5 personazhet e tu të preferuar nga Fustanella. Në fakt nuk dua t'i ndaj sepse janë të gjithë të paparë. Me çfarë do e shoqërosh Fustanellën të shtunën, me kokoshka apo patatina? Me kokoshka, patjetër se patatinat na shëndoshin. Na ndiqni çdo të shtunë në Fustanella Show në 20:35 në RTS1 High Definition. Nga unë Hygerta Sako, ju dua shumë.